Jo, sa se jam bo 2 vjet. Jo, kjo, jo, mënyrën se si ju po argumentoni. Ju kisha lut shumë, mënyrën se si ju po argumentoni është banale. Është banale. Ne kemi punu sa kemi mujt. Këta janë duke shkatrua dhe atë se çka kemi bona. Prandaj. Jo, këta po thonë përmirësojmë. Prandaj keni përgjegjësi sa ju, sa na, edhe ju keni përgjegjësi që sterkeqen me qitën e pa, dhe këti njeri ju dikush dhëtë mendoj. Kemi raportuar, nuk kaluar, raportojmë edhe tash me qitë sterkeqen. Unë ju kisha lutë shumë, le në propagandën, kush? Se këy me propagandë ka orë që 20 vjetë, që 20 vjetë, që 20 vjetë. Jo, kuna pëjtë një le në propagandën. Edhe juve, pse, pikrish ty, në këtë rast. Pse? Pse, kjo është, kjo mënyrë, nuk shkom kjo mënyrë e komunikimit. Cila mënyrë? Nuk zgjidhen problemet në këtë formë. Po problemet që zgjidhen më herët. Dhe çka tash? Çka tash? A ti shkatrojmë atë që kanë bodë rishta? Apo dal me fol për të kaluarën? Flas 3 ditë. Jam gjendje me fol. Jo, flas edhe për të kaluarën. Megjithatë, jo, jo, unë flas edhe për të kaluarën. Ndash për shëndetësi, ndash për arsim, ndash për siguri, për çka dush. Po vetëm fakt, është fakt që e përmendët që edhe më herët ka fol edhe tash. Ne flasim për çka dush, për cilën temë për të kaluarën. Po ne jemi duke fol për këtë qeverisje. Dhe kjo qeverisje është mjerimi i këtij vendit. Kjo qeverisje është promovimi i fukarallakut në vend. Kjo kënaqet kur i varfron njerëzit, sepse vetëm kur i varfron, kjo mund t'i sundoj. Prandaj ju kisha lut shumë, t'jeni të përgjegjshëm edhe ju ndaj deklaratave që jemi. Ne kemi qenë përgjegjshëm edhe jemi, po, sepse kemi raportuar edhe në kohën e PDK-s në qeveri, edhe kohën e PDK-s në opozitë, edhe secilën. Dhe nuk mujna na me pagu fakturën e këtij. Secili e paguon fakturën e vet. Po ka përgjegjësi, secila parti ka përgjegjësi te veta. Media ka rolin e vet. Unë fakturën tonë s'e paguaj. Unë fakturën tonë s'e paguaj. Unë paguaj fakturën tënde, ti paguon fakturën tonë. PDK-ja ka paguar fakturën e vet. Dhe tani është momenti ky me pagu fakturën e vet. Faktura vetë përmes çdo di. Apo dhe me sa ka punu në infrastrukturë PDK-ja për 2 vjetë, kjo as vijat bardha së mundet me shtru. Mos flasim për rritjet paga, kur të kanë rrit pagat, pej 2 mitës nësja, heq mos janë spejtashit. Kur të kanë rrit pagat për mësusat, kur të kanë rrit pagat për policin, kur të kanë rrit paga për mjekun, kur të kanë rrit paga për profesorin, jo nuk pëdeni, jo s'pëdeni, jo nuk pëdeni. Jo i dim, dhe ne do të flasim. Kur janë marrë vendimet, edhe tash janë rrit pagat me ligjin e pagave. Kur, apo më mirë se ti pëlish, ata nuk e dinë. Lera koeficientet. Sot para se me ardhën këtu, u mund pyet mjeku, mund pyet polici, mund pyet ushtari, mund pyet punëtori i administratës cili është koeficienti dhe unë si përfaqësuese e vendit nuk kam përgjigje. Tregon atë lutem nëse do. Jo, tregon. Jo, s'ka qeveria përgjigje. Prandaj ti mu po ma krahasat. Çdo ditë të çojmë pyetje qeverisë. Çdo ditë të çojmë pyetje qeverisë. Çdo ditë që ndrit pagat. Po, prandaj ti dush me tregu që ti që çdo ditë pyetje qeverisë dhe nuk merr përgjigje se e keni qeveri të papërgjeshme. Po them, një qeveri e cila planifikohet të vitë përmes ligjit. Një qeveri e cila është shkput prej realitetit në Kosovë. Prandaj mos mbati mu krahasime. Nëse do me fol për të kaluarën, hajde. E ndajna minutazhe, 20 minuta folën për të kaluarën, 20 flasim për tashmën. Jo, edhe për tashmën, më shumë po flasim për tashmën. Ose deri në ngjas. Kështu që të lutem, a vjen. Më shumë minuta folëm për të kaluarën, as absolutisht nuk folëm hiç. Për të tashmën folëm. Po, flasim për të kaluarën deri në ngjas, ta tashmën. Edhe për të tashmën. Sepse tash është gjithsesi më e rëndësishme. Pra, këtë këto, kriza, po thënë që do të qojnë pashmangshëm tek një revolucion qytetar për mes e cilës si në dërzimi, i ku po e parafraza i paka shumë atë qëtë. Zulumi pe strash e këputët, o zëtëni. Thotë një fjale urtë populore, zulumi shkëputët pe strashet. Këtu trash zulumi. Ti pëthu vetë, sa po e deklarove, i ban 100 pytje dhe nuk merë përgjigje prej qeverisë që është skandalë me ligjin e paga. Mos flasim për skandale tjera. E ki diplomacin skandal e ki. Vec shko këqër. Shko ti në Hagë, që, po shko në drejt në Hagë. Hisë po mirëna me pjesë tjera. Jo, kini qeni jo. Në vend që, në vend që, ne te kemi ambasadën me numër të dy fishum të diplomatëve atje, për rëthona në cilën t'jemë, se ne po rrezikojmë historinë e vendit tonë atje me këtë neglizhencë, me këtë inferioritet ndaj zhvillimeve, sot ti e ki ambasadën tonë në Hagë e ki me një diplomat. Dhe ju më folni mu me mbani krahasime me të kalume, pa më zbëni hajgare. Se kështu duke u qasë me këtë formë, ne jemi duke shkatru këtë në të thashë. Sot kemi përgjithsi në apë, aqë kene dhe ju po bën krahasime, videot e vetë vendosës për ditë, treja, duke krahasu. Apo të pëlqenë? Pa, s'ja mund të ashtu me gjyku. Apo të përgjën, jo, po se ti dalja shtrolit. Po neve po na gjykon, zotni. Po dalja shtrolit. Po ti po na gjykon neve, të kalumen për gjykon, hajde të fullun për tanë. Apo të gjykon. Apo të përgjën. Po ato vedjo të regojnë se ku është katandis kjo qeveri.
ato video tregojnë realitetin se ku qëndron Albin Kurti sot. Ai qëndron në paranoja. Ai ka problemet mëdhaja. Po e shlet me bo një video. Sepse ai fëmine vet nuk e rrit në Kosovë. Ai vetës nuk i beson. Po të kishte besu ai, që është i qeverisë mirë. Po të kishte besu ai, që është duke qeverisur që ky vend ketë perspektiv, ai fëmijën e vet do ta kesh këto. Prandaj nuk presun e pe Albin Kurtit. Ai do të më bë filma. Po, ai do të më bë filma. Pasi ju nuk presni se jeni në opozitë, po shqiptari mund të presë, sepse ka votu. Ai do të më bë filma. Ai duhet më bë filma, se s'ka me çka. Gjema një punë, gjema vesh një projekt, ju këtë projekt. E kishin bërë një ulqë atje 3 metra, 12 vejt ishin dalë me preshiritin, mu zbërë një hajgarë. Këtë po ja përmendin këtë uren. E po që me përmendin, gjema i projekt matë madhën për përmendin. Cëllin projekt kishin me përmendi? Hajde pëndojna bashk. Nuk e di për projekte. Po lutem kaq, nuk e di, nuk e di për projekte. Na mujna me fundin. Po ka luftë kundër korrupsionit, ka vështirësime pozitive kundër sa i përket luftës kundër korrupsionit. Po,